është ndarë nga jeta në moshën 72 vjeçare flautisti i njohur shqiptar Gjuvalin Shestani. Në ambientet e Universitetit të Arteve, miq, shok dhe artist të njohur në vend, i kanë dhënë lamtëmirën e fundit mikut dhe artistit, i cili kontribuoi kaq shumë në muzikën shqiptare. Pikërisht në këtë institucion ku ai dha kaq shumë nga shpirti i tij artistik, dhjetra studentëve të cilët gjithashtu nderuan artistin emerituar Shestani. Është një ndër artistat më të përkushtuar në zhvillimit të artit instrumental shqiptar. A ishte një flautist virtuos kuptimin e vërtet të këti epiteti, por që reflekti i punës që ka bërë, i artit instrumental, shtrihet edhe në zhvillimin e instrumentave të tjerë. Një kontribut i madh sa individual në orkestrën e radio-televizionit, ku ishte në tjetën kohë flautist i parë, por edhe solist shpesherë, i përkushtuar tërësisht në instrumentit të tij, ai ishte edhe një pedagog i shkëlqyer. Instrumentista të tërë, breznisht, të cilët kanë studiuar flautin, kanë bërë muzikën e dhomës pranë shkollës sonë të lartë të muzikës, të cilët sot nuk janë vetëm Shqipëri, po janë dhe gjithandej, janë nxënësat të tij, studenta, njerëz që kanë admiruar përkushtimin e tij në punë, shoqërinë e pastër, humorin e tij dhe shumë aspekte njerëzore që Gjovalini i kishte shumë të theksuara dhe vlera të vërteta njerëzore. Na ndajnë sot me të vite të tëra, pune, mendime të shumta në të gjitha kohërat, qëndrime konsekuente në artë edhe në jetë, pra është një humbje miqësore, por edhe profesionale, që vërtet është e rëndë në ditën tonë, por që në përmjet punës, veprave që i ka lënë dhe imazhit i si artist, është një shembull që do t'inspiroj gjatë të gjitha ato që vinë mbas ti edhe të tjerët. Është vështirë me thënë që kur arti hum artista, sidomos grupi artistat mërituar, artistave shqiptar, në këtë rast hum edhe Shkodra, një artist shumë të mirë, edhe unë hum një mik, sepse unë jam mik familjar me familjen e tij. Ne kemi marrë vepra 3 ditësh dhe me sinqeritet në ardhe i keq për një humbje dhe. Megjithatë, kjo është jeta. Si do të kujtohet? Ai do të kujtohet gjithmonë me ato me atë virtuozitet të paraqitjes së veprave për flaut, me atë shkallësi që unë kujtoj dikur para shumë vitesh në ato koncertet të majit, famshëm si kanë qenë. Gjuvalini që ishte shumë i impenjuar dhe nuk fliste më askar kënd, ishte shumë i tërhekur, i themi, ne i thonë në arti i të ndosur, edhe i thonë, ha profesor, të rikëmë se fëllë thamosh, ose jam momente kryuse. Pra te për i përkushtuar ndaj punës? Normalisht e shumë i përkushtuar, do të një kushtuar për punën edhe për nxënësit e tij. Dhe sot në Shqipëria ka ma shumë se sa 70 flautista, të cilët kanë dalë nga duart e ti. Jam i sigur që familjet e këtyre flautistave ruajnë kujtimet më të bukura, sepse ka qenë edhe një mësues shumë i mirë, ka qenë edhe një prind shumë i mirë, që i përkushtosh artistave të ri me të gjitha ato që kisha i mundësi. Unë nuk them tjetër se i përjeshim kujtimi ti, ashtu si edhe i përjeshim edhe arti dhe virtuositeti ti. Gjuvalin Shestani u lind në qytetin e Shkodrës më 11 prill të vitit 1940. Shkollën fillore e kreu në fshatin Shirok Buz Liçenit të Shkodrës, kurse edukimin e parë muzikore mori në përmjet korit të kishës në ndrejtimin e Don Zef Pashkos. Më pas vendoset në qytetin e Shkodrës ku kryen arsimin 7 vjeçar. Nisur nga ecuria në mësime dhe dhuntia e tij artistike më 1953-shin, u përzgjodh për të ndjekur liceun artistik Jordan Misja në Tiranë. Në periudhën 1953-1957 ai kreu ciklin e plot 4 vjeçar të shkollës në degën e muzikës, ku caktuan në specialitetin e flautit. Pas përfundimit të shkollës së mesme, falë rezultateve të larta, në vitin 1957 Gjuvalini u dërgua për të ndjekur studimet e larta në Konservatorin e Moskës, Tchaikovsky. Në vitin 1961, pasi kishte kryer të 4 vitet e studimeve me prishjen e marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Bashkimit Sovjetik, ai u kthye në atë dhe. Gjatë viteve të studimit në konservator, Gjuvalin Shestani u aktivizua në shumë aktivitete koncertore si solist dhe orkestrant, duke pasur fatin dhe mundësin të punojnë në ndrejtimin e mjeshtrave të mbëdhenj rusë si Kondrashi, Zanderling e të tjerë. Në vitin 1960 në takimin ndërkombëtar të konservatorëve të Europës, i besohet roli i flautistit të parë në orkestrën e konservatorit Tchaikovsky. Me kthimin në atë dhe Shestani u emërua flautisti i parë në orkestrën e sapo krijuar të radio-televizionit shqiptar.
Në shkurt të vitit 1962 me çelën e Konservatorit Shtetëror të Tiranës, ai ishte një ndër pedagogët e parë të shkollës së lartë muzikore në Shqipëri. Por në vitin 1985, për arsye shëndetësore e profesionale, e ndërpreu aktivitetin me instrumentin, duke vazhduar më pas si pedagog në Universitetin e Arteve të Tiranës. Gjovalin Shestani është vlerësuar me titullin artisti merituar dhe prej vitit 1999 ai ka mbajtur gradën profesor. Gjovalinin do ta kujtojmë si një njeri që e plotësoi detyrën e vetës, e jetës vetë, duke dhënë kontributin në të gjitha drejtimet. Ka dhënë kontribut si instrumentist i shtuar, ose mund të themi plot gojen në më të mirë që kemi pas ne. Ka dhënë kontributin e vetë si pedagog që kanë nxjerr flautista që sot janë edhe në skenat e orkestrave solista në gjithë botën. Fati i tij i mirë ka qenë që ai e filloi shkollën liceun artistik në një moshë të re, shumë kompetitive për moshën dhe për instrumentin. Dhe me një herë u shqua në vitet e para 52-53 në licej artistik dhe pastaj me një herë ai më ra në sy dhe ju dha mundësia që të shkonte në një konservatorët më të mirat botës në atë kohë në Moskë. Atje studioj dhe kreu me shumë sukses shkollën dhe gjithë jetën e vetë dhe kontributin. Si ekzekutus, i shkelqyer, si pedagog i jashtë zakonshëm, edhe kalan edhe një trashëgimtare flautiste vajzën e vetë. Disa nga veprat që mund ta kujtojmë gjithmonë, sepse artisti, kjo është e bukur e artistit që mbetet i pavdekshëm, mbetet në memorin e gjithkujt nëpërmjet veprave që lë pas. Tashi, ai ka një pothuaj se mund të ketë mi 100 incizime të veprave të mëlaja që të literaturës së flautit shqiptare dhe botnore. Përsa i përket literaturës shqiptare, çdo vepër që është shkruajtur për flaut, është ekzekutuar për të parën herë nga profesor Gjovalin Shestani. Përsa i përket veprave, kryveprave botnore, janë pothuajse ekzekutuar të gjitha po nga ai. Mund të përmend disa, për shembull si sonata për Prokofjevit, si koncerti i Cibinit, koncerti të Mozartit, e shumë pafundësi i veprash. Ai, si që thash, njeriu jeton, je merr diçka nga jeta, mëson, përpiqet, lufton, kultivohet dhe pastaj është e bukura e tij është se ai i dha të gjitha, i dha të tjerëve. Dhe me këtë, mase po përsëris një fjalë, po në fund fundit jeta ka një fillim dhe do ketë edhe atë preludin e vetë fundit, po kur është prelud lavdiet, është më duket se ka plotësu detyrën e vetë njeriu përse jeton.